Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë edhe riflasim sërish për situatën që mbizotron te kompleksi Teatrit Kombëtar, ndërsa protestohet edhe bëhet thirrje deri në mosbindje civile. Këto sheshe tashmë po shkon drejt pastrimit pas shembjes së godinës së Teatrit Kombëtar apo edhe godinës së Teatrit Eksperimental Kujtim Spa i Vogli. Do të lidhem me kolegen time Fatmira Nikolli tani për të mësuar se cila është situata që mbizotron pas krave të saj. Fatmira, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Ola. Siç e thatë dhe ju, vazhdon shembja dhe e dy godinave, është kryer tashmë shembja e Teatrit Kombëtar dhe aty po pastrohen inertet në një masë të madhe në gjithë shihet që ka punonjës që ende po pastrojnë dhe po kërkojnë mbi rënoja, dhe nga ana tjetër pothuajse ka kryer së shemburi edhe godina e Teatrit Kombëtar Eksperimental Kujtim Spa i Vogli. Nga sa mund të shihni edhe nga pamje që ofron operatori jon Klodian Shena, pothuajse gjithë Teatri Kombëtar Eksperimental është shembur dhe është pjesa fundore e tij ku gjendet edhe një nga zyrat e Bashkisë së Tiranës, është pikërisht zyra e dekorit që merrej me dekorimin e qytetit. Kuptoj. Ndërkohë, siç kemi raportuar edhe në lidhjet e tjera që kemi patur gjatë këtyre dy ditëve, një pjesë e rekuizitave dhe materialeve që janë gjendur brenda dy godinave kanë mbetur brenda, madje në pamjet që ne kemi qenë në një transmetim të drejtë për drejtë në orën 9 të mëngjesit të së dielës së 17 majit, kamera jon ka mundur të fokusoj shembjen e godinës me gjithë garderob brenda. Ndërkohë që dje ne kemi mundur të sigurojmë disa pamje të rekuizitave, një pjesë të rekuizitave që janë hequr nga Teatri Kombëtar Eksperimental dhe janë vendosur jashtë ambienteve të art turbinës. Duke qenë se lëvizja e objekte dhe rekuizitave ka patur një itinerar të gjatë, a ditën e së dielës edhe për shkak të gjithë kaosit, për shkak të protestuesve që gjendeshin në hyrjet pedonales, një pjesë e këtyre rekuizitave janë lëvizur nga teatrot dhe janë dërguar nga punonjësit e bashkisë pranë 5 maj, që është një nga magazinat e APR-s, Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit. Disa prej tyre janë dërguar edhe në Tufin, ku gjendet një tjetër magazin, ish repart ushtarak, ndërsa kanë qenë të pakta ato që kanë mundur të rikthehen në dy teatrot që prej zhvendosjes nga dy teatrot kombëtar që gjenden pas shpinës tonë janë dërguar tek art turbina, një strukturë që ishte kthyer në teatro alternativ në periudhën kur u hodhe dhe ideja e shembjes së këtyre dy godinave për t'i hapur rrugën ndërtimit të një teatri të ri. Po, dhe jemi duke parë pikërisht pamjet që News 24 ka siguruar, pamjet e rekuizitave në oborin e art turbinës, për cilin po flet kolegja Fatmira Nikolli. Këto janë pamjet që ka siguruar News 24, ndërkohë që një pjesë e rekuizitave apo edhe garderobës, siç kemi mundur ta shohim, me të drejtë e tha, e kujtoi kolegja Nikolli herët në mëngjes të dielën kur nisi edhe shembja e Teatrit Kombëtar, ne pam se si ajo pjesë e teatrit po shembej me gjithë garderob brenda. Pra arritëm ta shikonim me sy të lirë garderobën që gjendej ende në Teatrin Kombëtar. Më pas ndodhi që ndërkohë, Ola, po? Duhet të kujtoj që është shumë e vështirë për të marrë informacione si nga administrata e Teatrit Kombëtar e zhvendosur te turbina, edhe nga administrata e Teatrit Kombëtar Eksperimental, është shumë e vështirë të merrë informacione zyrtare ku të krahason dy inventaret e tyre, inventaret se si e kanë lënë godinën dhe inventaret se çfarë kanë mundur të marrin nga objektet, ndërkohë që objektet shembeshin. Se për këtë doja të pyesja, u kryen inventaret apo jo, si te Teatri Kombëtar, si te Eksperimentali, u kryen apo nuk doli koha për ta përfunduar këtë proces? Dhe çfarë u mor, çfarë mbeti pastaj brenda godinave mbeti? Ola, siç po e pohoni dhe ju, kur kishte nisur shembja e Teatrit Kombëtar dhe ishte shembur njëkohësisht edhe pjesa ballore e Teatrit Kombëtar Eksperimental, drejtuesit dhe administratave e dy institucioneve si Teatrit Kombëtar dhe atij Kombëtar Eksperimental janë telefonuar me urgjencë në orën 5 të mëngjesit për të mbritur në teatr dhe për të marrë pjesë të rekuizitave dhe garderobave. Sigurisht, ardhja atyre nga shtëpit në një orë kaq të hershme të mëngjesit ka qenë shumë e vështirë, duke qenë edhe ditë e diel, edhe kontaktimi i tyre ka qenë shumë e vështirë dhe ata kanë vonuar për të ardhur.
Më pas, ata që kanë mundur të marrin më shumë për rekuizitave dhe pasurive të tyre deri tek pianot apo rekuizita për shfaqje që do viheshin në vijim, kanë qenë punonjësit e Teatrit Kombëtar Eksperimental, duke qenë se paraditja së dielës rezervoi një kohë shumë më të madhe për të shëmbur Teatrin Kombëtar si kali i madh i betejës në kauzën për mbrojtjen e tij dhe është lënë më shumë kohë punonjësve të Teatrit Kombëtar Eksperimental për të mundur të marrin shumë prej objekteve që kishin, dhe duke kujtuar që Teatri Kombëtar Eksperimental ka qenë një teatr i restauruar ndër vite nga drejtuesi Kiçolondo, biles vetëm vitin e fundit ai kishte ndërtuar një sallë të re që quhej Salla Gëte. Edhe pajisjet që kanë qenë brenda kanë qenë tërësisht të reja, janë pajisje transmetimi, pajisje që kanë bënë me ndriçimin e skenografive dhe ndriçimin e shfaqjeve që kanë kushtuar në më shumë se 20.000 euro. Nga burimet e mia kam mësuar se shumë prej këtyre objekteve nuk janë gjendur kur kanë ardhur punonjësit e administratës, kanë mundur të marrin disa prej tyre kanë mundur të sigurojnë më pas edhe për shkak të misive të tyre në policinë e shtetit, por një pjesë e madhe e tyre nuk ishin më. Megjithatë, thash edhe një herë, është shumë e vështirë të mund të ta thuash zyrtarisht, edhe për shkak se të dy institucionet janë në një fazë që kanë shumë vështirë të komunikojnë me mediat dhe të bëjnë inventarin, sepse inventaret e tyre para prag dhe inventaret e ditës së diel nuk kanë mundur të kontrollohen ashtu si duhet edhe për shkak të kohës së pakët në dispozicion. Kujtojmë se punonjësit futeshin për të marrë rekvizitat dhe garderobat, ndërkohë që vazhdonte shembja dhe jo vetëm rreth e madhe të pluhurit, por edhe rreziku që godina mund të dëmtohej për shkak të shembjeve ballore, sigurisht që ishte e fortë. Ju e kujtuat, siç e thash dhe më herët unë, çështjen e garderobës së Teatrit Kombëtar dhe që është një ndër pikat më të errta të kësaj historie dhe të këtij raportimi, sepse janë në Teatrin Kombëtar në fakt gjendeshin garderoba dhe rekvizitat më me vlerë, jo për shkak të vlerës së tyre monetare, por për shkak të vlerës së tyre historike dhe atyre çfarë përfaqësonin. Kujtojmë që fondet të kësaj natyre kushtojnë edhe me qindra mijë euro, sepse vlera e tyre nuk qëndron tek copa apo tek qepja, por qëndron pikërisht tek historia që bartin. Dhe koleksionistët më të mëdhenj në botë ruajnë vepra të tilla dhe veshje të tilla, madje i blejnë për mijëra euro. Është e vështirë të përllogarisësh, sepse nëse duhet kemi parasysh se diçka nuk janë bërë shpesh në institucionet shqiptare, as në Muzeun Historik Kombëtar nuk janë bërë rivlerësime të objekteve që ruhen në institucionet shtetërore. Sën kjo, ne kemi mbetur me vlerësimin monetar në dokumente të objekteve, siç kanë qenë ato para 90-s. Pra, nëse para 90-s një objekt që ruhet në Muzeun Kombëtar ose besoj që ka qenë vetëm një çështje që është lënë më së shumti pasdore. Pra, edhe te Instituti i Arkeologjisë ka vazo të shekullit dytë para erës sonë ose të shekullit të katërt pas erës sonë, që duke qenë se në komunizëm janë vlerësuar, po zëm shembull shumë të thjeshtë, me 10 lek ose 20 lek, në inventaret e tyre rezultojnë ende me këtë vlerë. Kjo është vetëm çështje neglizhence, nuk besoj që ka qenë e qëllimshme nga asnjë administrat, por duhet kujtojmë që fondet e kulturës ndër vite, si dhe ato të teatrove, kanë qenë gjithnjë të ulta dhe kanë mjaftuar kryesisht vetëm për premiera që mund të viheshin, pa mundur të investohet në çështje të kësaj natyre, as në kushtet e mirëmbajtjes dhe as në rivlerësimin e tyre. Duhet të thënë gjithashtu se ndër vite edhe punonjësit janë reduktuar, nëse para 90-s ka patur në një numër të mëdha aktorësh apo punonjësish administratë që kujdeseshin për të tillë element që në fund të ditës përbëjnë elementet e qëndrimit e sistemit të një shteti, pas 90-s shumë çka nuk ka funksionuar dhe rrudhja e fondeve ka sjell edhe rrudhje të stafeve që kujdeseshin për teknalitete të tilla që sot, duke qenë se mungojnë, përbëjnë të pamundur të japësh vlerat reale të asaj që ka mbetur pas rënojave që gjenden para kamerës sonë. E kuptoj. Ndërkohë, Fatmira, çfarë ndodh me Aleancën për mbrojtjen e Teatrit Kombëtar? Sot nuk do të ketë grumbullime të tyre në sheshin e protestës. Protesta është njoftuar që do të jetë nesër në orën 17:30 bashkë edhe me partitë politike, me opozitën e bashkuar. Po ata vetë sot çfarë do të bëjnë? Ola, duke qenë se në 2 vite e gjysmë pranë Aleancës kanë qenë edhe 2 zonja, të paktën që ka mundur unë të shquaj 2 zonja muslimane të mbuluara, por edhe për të respektuar besimin islam, që sot shënon një prej netëve të shenjta natën e Kadrit, ata kanë vendosur që sot ta quajnë një ditë paqeje. Megjithatë, se çfarë do bëjnë ata, sigurisht gjithë kjo që ka ndodhur ka qenë një goditje e fortë emocionale për ta,
për ta kauza në mënyrën e tyre shfituar, sepse ata kanë mundur të bëjnë një rezistent 27 mujore. Sigurisht, ata e dinë që nuk ishte më në dorën e tyre, siç kishin premtuar, ishin aty për ta mbrojtur me trupin e tyre teatrin, por ishin vetëm 50 veta kundrejt qindra forcave policore dhe kjo ishte e pamundur. Por ata, siç kanë thënë edhe në deklarata publike, edhe në biseda që unë kam patur jashtë kamerave me ta, çështjet do ta vazhdojnë në gjithë mënyrat e mundshme. Ditën e parë kanë quajtur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit kombëtar një aleancë për Shqipërinë tashmë, dhe ajo që kanë ofruar gjithnjë, siç kanë deklaruar, ka qenë shembulli i tyre i rezistencës paqësore të kulturuar me shfaqje, me art dhe me kulturë për të mbrojtur pasuritë publike, siç e kanë thënë dhe ata. Sigurisht, pa ditë që kanë bërë ata, siç ka dalë më herët, spaku tashmë ka nisur hetimin për 2 prej padive që Aleanca për mbrojtjen e teatrit kombëtar ka bërë, dhe vetmja rrugë që ata munden të ndjekin tashmë është vetëm rruga ligjore. Shembullin që kishin për dhënë ata edhe anë rezistencën, ata e bën në forma të ndryshme dhe tashmë mbetet vetëm beteja ligjore. Asgjë, në momentin që një godin shëmbët, asgjë nuk mund të bëhet. Sigurisht ata kanë kërkuar fuqimisht që në vendin ku janë 2 godina të ndërtohen njësoj siç kanë qenë 2 godina të tjera, dhe për këtë ky është basti i tyre i ardhmit dhe ky është qëllimi dhe synimi i tyre final. Pra këtë do të përpiqen të arrijnë ata përmes rezistencës tani. Po, dhe përmes gjithë kontakteve që kanë me faktor ndërkombëtar si Europa Nostra, që duhet thënë përtej fakti që është një organizat e mbështetur nga Bashkimi Evropian, jo vetëm me fonde, por edhe me strategji. Europa Nostra ka një rrjet të gjerë, jo vetëm kontaktesh, por një rrjet të gjerë influence do ta quaja, dhe shpesh rrjetet të tjera influence kanë shumë mundësi të bëjnë edhe ndryshime të mëdha, sepse ata kanë mundësi takimi, negocimi me politikanë të Europës zyrtare. Kështu që ky do të jetë edhe basti i tyre i së ardhmes. Duhet të kujtoj që një prej anëtarëve të Aleancës për mbrojtjen e teatrit kombëtar, pedagogu Erion Veliaj, në fjalën e tij publike gjatë pasdites së ditës së djeshme, është shprehur se në momentin që në truallin e teatrit kombëtar do fillojnë të hapen gropa për ndërkuar diçka, ata do jenë sërish aty për ta penguar, sepse lufta e tyre që në fillim ka qenë për një teatr i cili nuk jepet privatit dhe ku nuk ka godina private, duke i quajtur këtë qendër historike si një prej pasurive më të fundme të mbetura Tiranës dhe si një mënyrë për të mbrojtur publiken nga privati dhe publiken nga abuzimi. Dakor, po ndërkohë projekti është bërë publik i teatrit të ri kombëtar. Sigurisht, është bërë publik projekti i vjetër, i shpallur tashmë që prej 2 vitesh, edhe ata edhe për këtë pjesë do kenë deklaratat e tyre në komunikimet e mia me ta jashtë kamerave nga momenti kur ka ridal projekti. Ata kanë gjetur pasaktësi, siç i quajnë, mes atij që ishte projekti një privati si ofertë pa kërkuar për shtetin, dhe tashmë një projekt që shteti e kërkon ta blejë nga privati për ta vënë në jetë dhe për t'i dhënë jetë një teatri të ri. Kështu që metët për të parë, Ola, do më thënë, se cili reagim i Aleancës ka qenë jo shkak, ka qenë pasoj, pra nuk ka ndërmarrë Aleanca veprime që të ishin veprime që do sillin kundërshtimin e shtetit. Aleanca ka kundërshtuar vendimet e faktorit shtetëror në këtë çështje. Në fakt, zoti Veliaj në daljen e tij publike me njëherë pas prishjes së godinës së teatrit kombëtar i ftoi edhe ata njerëz që, siç tha ai, sot e kanë zemrën e thyer dhe janë të trishtuar, i ftoi të kontribuonin për të dhënë sugjerimet e tyre në këtë projekt, i cili edhe mund të ndryshohet rrugës, tha ai. Po përpara se të komentojmë këtu, dua t'jap një lajm të fundit që lidhet me Robert Budinën, me Neritan Liçajn, me Adriana Kalajn, me Artan Manushaqen, me Arkimen Lushajn. Ata, Fatmira, po procedohen penalisht nga policia, dhe ky është njoftimi zyrtar që vjen nga policia për protestën tek teatri, procedohen penalisht pasi kanë kundërshtuar punonjësit e rendit publik, kanë prishur qetësinë publike duke penguar qarkullimin e mjeteve në rrugë. Kujtoj se më herët policia arrestoi edhe Arben Quranin sepse kishte hedhur sende dhe lëndë piroteknike në drejtim të turmës, duke i rrezikuar jetën seriozisht të pranishmëve. Nuk e di nëse
Unë nuk do doja të jepja një koment për procedimet penale të kësaj natyre. Jo për procedimet penale, sepse ky ishte lajmi i fundit që unë përcolla tani në kohë reale si gjithmonë. Më shumë për ftesën që është bërë nga kryebashkiaku Veliaj për të gjithë njerëzit, edhe ata që protestuan, pra edhe ata që e mbrojtën këtë kaos për 2 vite e gjysmë me radhë, por edhe ata që ishin pro ndërtimit të një teatri të ri. Ai i ftoi të gjithë të jepnin kontributet e tyre. Besoj se çështja e gjithë procedurave të ndjekura për shembjen e 2 godinave teatrit kombëtar, jo vetëm që është një çështje që për të cilën ka 2 padi në gjykatën kushtetuese, por për cilën edhe spak tashmë ka njoftuar se ka nisur zyrtarisht hetimet. Kjo është një çështje që do vazhdoj të ndiqet. Duhet kujtojmë që jo vetëm Europa Nostra, përveç anëtarëve të Aleancës, jo vetëm Europa Nostra dhe komisionerja e BE-s Mari Gabriel kanë kërkuar dialog para shembjes së teatrit, sepse edhe nëse tashmë mund të ulen në dialog, gjë që nuk e besoj nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, sepse dialogun Aleanca e ka kërkuar më përpara. Tashmë për ta nuk ka vlerë një dialog me rënoja. Qëllimi i tyre ka qenë mbrojtja e 2 teatrove kombëtar. Në momentin që 2 teatrot nuk janë më, në momentin që teatrot janë shëmbur pa pritur një vendim të gjykatës kushtetuese, sikundër janë shprehur ata, estetika e projekteve, pa dalë vendimet e gjykatës kushtetuese dhe të spakut për gjithë procedurën e ndjekur në 2 vite e gjysmë, do të ishte një ndër arsyet pse dialogu mes palëve do të ishte i pamundur. Kuptoj. Fatmira, faleminderit për këtë komunikim dialog që patëm së bashku dhe për përcjelljen e lajmeve të fundit në lidhje me këtë çështje. Faleminderit. Do të shkojmë në publicitet tani.